Askush më nuk ka iluzion se Bashkimi Evropian do të sjellë të gjitha problemet dhe me hyrjen në Bashkimin Evropian do të rrjedh mjalt dhe tambël. Qytetarët veçmë kanë kuptuar se antarësimi nuk sjell problemet të papunësisë dhe të investimeve dhe se antarësimi nuk paraqet mënyrë me të cilën delegoni problemet e juaja apo të dikujt tjetër apo si dikush tjetër do të zgjidhë problemet. Këtë ka bërë të ditur sot shefi i diplomacisë maqedonase Nikola Poposki në debatin e sotëm me temë qasja e Kroacisë në Bashkimin Evropian, perspektivat e raportit Maqedono-Kroate, në organizim të Institutit për hulumtim geostrategjike dhe politik të jashtme në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Duke folur për gjakftotësinë dhe mungesën e euforisë tek qytetarët në Kroaci, ditën e ceremonisë së hyrjes së Kroacisë në familjen europiane, Poposki konsideron se gjakftotësia e njëjtë dhe jo eufori do të vërtetohet edhe në shtetet e tjera, të cilët synojnë Unionin, por edhe Maqedonia kur do të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian. Ndërkohë ambasadori i Bashkimit Evropian Ivo Orav, duke potencuar se euroskepticizmi është gjithnjë më shumë i zëshëm në Bashkimin Evropian, ashtu edhe vendet e tjera jashtë saj, tha se me hyrjen e Kroacisë në Bashkimin Evropian, u pa se procesi i zgjerimit nuk është i vdekur, por vazhdon. Ndërkohë Zlatko Kramarić, ambasadori i Kroacisë në Shkup, tha se Kroacia do të ndihmojë Shkupin në rrugën e saj drejt integrimeve.